Pas ankesës së drejtorës së shkollës Bardhaj në televizionin Rozafa se nuk ka asnjë detergjent në shkolla, ka reaguar Bashkia Shkodër. Drejtoresha zyres së arsimit, Aulida Anamali, thotë se shpërndarja atyre do bëhet gjatë javës së parë të muajit tetor. Tjetër që brenda javës së parë të tetorit, gjitha shkollat do të kenë pajisjet, do të kenë materialet e tyre të pastrimit. Bashkia Shkodër nuk ka trashëguar asnjë listë me roja apo sanitare të shkollave. Megjithatë, është bërë mundur pajisja me sanitare, por këtë vit shkollat, sidomos periferike, do vijojnë të mbeten pa roje. Në kuadër të funksioneve të reja që i kanë kaluar Bashkisë Shkodër, për këtë vit nuk kemi patur transferim të personelit mbështetës si që janë rojit dhe po punojësit pastrueset të higjenës. Megjithatë, Bashkia Shkodër për këtë vit të ri shkollor ka bërë të mundër që për gjitha shkolla dhe institucionet arsimore të siguroj punojësit për shërbimin e pastrimit. Sa i përket rojeve, do të parashikohet në një moment të dytë. Në ligj është parashikuar që bordet për administrimin e shkollave që janë të përbëra nga mësues, prindër dhe përfaqësues të pushtetit vendor, do të bëjnë të mundur, do të jetë një proces që do të iniciohet shumë shpejt për të bërë të mundur këtë proces për ruajtjen e shkollave. Anamali ka bërë thirrje bordeve të shkollave që të ndihmojnë në zgjidhjen e situatës së rojeve deri në momentin që Bashkia Shkodër të ketë fondet e duhura.